RBA ka zbarkuar sot në Durrës në qelinë e Erion Veliaj dhe Erion Beqaj. A ju thot kjo diçka? Por mendoj që kjo vjen në bazën e konfliktit që ka Zoti Veliaj dhe Beqaj në mënyrë të vazhdueshme me organin e akuzës, pra në konflikt për plasje në sallën e gjyqit ku prokurorët janë konfliktuar me avokatë dhe pajësuesi. Zoti Veliaj, pra në kryetarin e dhomës së avokatisë së Shqipërisë, zoti Max Alvira dhe me avokatët e zotit Beqaj, pra zoti Ermal Zeiri, dhe mendoj që ka ardhur për shkak të këtyre debateve dhe konflikteve. Pra prokuroria e posaçme ashtu si edhe prokuroria e tjera të reteve, konfliktin e avokatëve, debatin gjyqësor e marrin si debat personal, nuk shkëputen nga çështja ligjore apo çështja e punës, sepse natyrisht ne kur jemi në cilësinë e avokatit apo palët në proces, patjetër që do të kërkojmë debat gjyqësor, një debat i cili është edhe në funksion të parimit të kontra diktatoritetit, do të ketë një lloj të të dy palëve, pra kemi organin e akuzës në një anë dhe organin dhe palët të pandehurit me të pajësuesit e tyre. Ende në vendin tonë, Moria nuk është shkëputur nga ajo reminiscencë e së ku kemi pasur një organ akuze, e përgjithësinë në kohë vendimtar, që do thotë në të vite prokurori, përtusja si periudhe përpara vitit 90, atëherë diktorin edhe gjykatën. Pra ne jemi në një sistem ku parimi në pavarësisë së gjyqësorit dhe pavarësisë së institucioneve, Ministrisë së Brendshme apo ekzekutive. Gjykatën e kanë të pavarur, pra nuk kemi institucione të pavarura dhe në një proces gjyqësor patjetër që janë të pavarur dhe nuk mund të informojnë gjykatës, është gjykata që vendos në fund lidhur me vendimarrjen apo lidhur me kërkesat e palëve, dy këto palë janë të barabarta në proces. Nuk e shikojmë. Në fat të keq ende në vitin 2026, ku kemi një prokurori që duhet të diktojë palët. Pra, nuk do të them tjetër që mund të shkelë të drejtat e saj lidhur me njoftimin e akteve, të drejtën për të plotësuar kërkesat e saj dhe çdo lloj të drejtë tjetër që bëhen nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, Konventi Evropian i Drejtave të Njerëzit, por edhe to partia të sankcionuar apo të drejta janë të sankcionuar në procedurës penale. Kështu që edhe ky aksion mendoj që ka ardhur në varg të kësaj marrje lidhur me debatin gjyqësor që po zhvillohet. Ne patjetër që jemi për një prokurori e cila ndërmarrë hapa të gjyqësisë, siç kanë ndërmarrë deri tani, pra nga vlerën e nuk kemi parë më parë gjyqtarë të nivelit lartë që të hetohen dhe të thohen përpara drejtësisë, por kjo nuk do të thotë që mos të respektohen të drejtat e tyre procedurale. Pra, nëse ata kanë kryer një vepër penale, siç është korrupsioni, pasimi i procedurave penale apo vepra të tjera penale, nuk do të thotë që ne të shkelim të drejtat sa i përket hetimit, mënyra se si merren këto prova, pra mos ketë shkelje procedurale që mund që japin këtyre palëve mundësi që veprimet hetimore të shpallin të pavarshme dhe përfaqësojnë mos kemi një dënim penal, aq më tepër këto palë mund të shkojnë edhe të kërkojnë dëmin e shkaktuar nga organi prokurorisë kur ka kryer burgosje të padrejtë sepse nuk provohen policia e tyre. Pra, këtë kuptim mendoj që edhe në këtë kuptim duhet të jetë më e matur lidhur me veprimet e tyre. Berisha sot ka bërë një paremërim, duke shprehur se Veliaj mund të lirohet nesër. E shikoni të mundur këtë gjë?
Tani, nëse lirohet, ai do lirohet në masën e sigurimit personal. Ashtu sikurse u lirua dhe vetë zoti Berisha. Pra, lidhur me konstatimin që bëri gjykata kushtetuese, vendosi që masa nuk ishte në raport të drejtë me kërkesën e prokurorisë. Pra, tu nuk do të thotë që ai nuk do të dënohet apo nuk do të dënohet, mund të shfatet edhe i pafajshëm. Pushohet edhe gjykimi, pra janë gjitha mundësitë përderisa hekumet janë mbyllur dhe çështja ka shkuar në gjyq, ai nuk ka treguar rrezikshmëri për sa i përket edhe momentit të shoqërimit, momentit të fazës së hetimit e tjera me radhë. Kjo mundet edhe lindi edhe fakti që ka bashkëshorten shtatzan, janë rrethana të cilat mund të çojnë në dhënësimin e masës së sigurimit personal. Fakti që ai do të dalë nuk do të thotë që ai do të dënohet apo anasjellës. Ndërkohë, po sot, drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit pati një takim kokë më kokë me drejtuesin e SPAK-ut. A ka ndonjë lidhje kjo? Besoj që nuk ka lidhje. Fakti që drejtori i policisë është, drejtori i përgjithshëm është një drejtor i cili është vendosur rishtasi dhe këto janë dy institucione të cilat bashkëveprojnë me njëra tjetrën, pra ngushtisht lidhur me hetimin, pra policia mbështetëse, për sa i përket mbështetjes së jep prokurorisë posaçme, byros kombëtare të hetimit, lidhur me aksionet policore, lidhur me bashkëveprimin apo komunikimin për antarë të organizatave kriminale të cilat janë dënuar nga gjykata e posaçme dhe që mundet të jenë në kërkim, pra ka një sër pikash apo le të themi mundësish bashkëpunimi për shkak të ndërveprimit edhe kjo edhe nga ana ligjore, mënyra se si janë organizuar këto dy institucione. Besoj që edhe ky takim ka ardhur në këtë kuptim. Kështu që nuk e mendoj që fakti që zoti Berisha ka thënë që do dalë zoti Berisha, kjo do të çojë në takim kryetarin e SPAK-ut, drejtorin e SPAK-ut me drejtorin e përgjithshëm të policisë. Cilat janë prapaskenat për këto lëvizje të befta që ti si avokat karriere i shikon nga ana ligjore? Për sa i përket lëvizjeve, pra lëvizjeve në kuptimin e drejtorit të policisë apo gjyqtarëve të tjerë të nivelit lart, këto kanë ardhur në vazhdim me dyshime të cilat imponon vetë ngjarjet e rënda që kanë qenë kohët e fundit në Shqipëri, por besoj që fakti që edhe drejtori më parshëm presupozohet, por duhet që ka dhënë dorëheqjen përpara zgjedhjeve të 11 maj të vitit 2025, por ministri nuk ja ka pranuar dorëheqjen dhe ka thënë që duhet të vazhdosh të jesh në detyrë. Kështu që besoj që ndoshta ai ka pasur dëshirë të largohej më parë. Pozicioni i drejtorit të përgjithshëm të policisë është një pozicion shumë i rëndësishëm, por natyrisht edhe me një pesh shumë të madhe, se ky institucion nuk është se ka një buxhet të vetin, lidhur edhe me burimet njërzore, teknologjinë, nevojat që kanë punonësit e policisë dhe shumë probleme të cilat lidhen edhe me inkriminimin e forcave të policisë me krimin e organizuar. Kështu që në këtë mendoj që këto dyshime kanë ardhur nga nevoja, nga nevoja që ka pasur drejtimi më parë, por edhe nevoja që kanë ndikuar ngjarjet e fundit që kanë ndodhur në vendin tonë. Besoj që do ketë edhe ndryshime të tjera, pra ndryshime të cilat do vinë edhe si rezultat edhe i shumë titullarëve të cilët kanë qenë në pozicionet e tyre, pra kanë vite janë pohuar si drejtora në rrethe, por besoj që do ketë edhe ndryshime edhe në Ministrinë e Brendshme për shkak të një ardhje të re, pra kemi një ministër të
të ri të brendshëm, një ministër i cili faktikisht ka qenë ministër në këtë ministrim më parë, ka ardhur nga Ministria e Drejtësisë për një karrierë, pra ka pasur një karrierë shumë të shkurtër në Ministrinë e Drejtësisë si ministër, dhe besoj që ai duket shumë i angazhuar për ndryshime, por se sa këto ndryshime do të vinë, kjo varet nga mbështetja që gjithmonë jep kryeministri një ministri, dhe ai më tepër që këta ministra janë ministra të caktuar, pra janë të caktuar nga kryeministri. Kemi rastin e ministrit brendshëm, zoti Llamallari, i cili kur bë ministër i drejtësisë ai u shokua, pra nuk e dinte që do të bëhej ministër, dhe shumë prej këtyre ministrave e marrin vesh në momentin e fundit kur bëhen ministra. Vetë mënyra se si propozohet, mënyra se kush të cakton, pra nuk ka një lloj djersitje të këtyre ministrave, pra mund të jenë të hapur nga ana profesionale, gjithë në shkollimin e tyre apo praktikat e tyre, por nuk kanë një kapital, një angazhim politik, duke qenë se edhe ministrat në vetvete janë në poste politike, ndërkohë që detyrat e tyre janë detyra jo politike, por më tepër detyra teknokratësh. Dhe kjo do të sjellë edhe një lloj dyzimi tek veprimet apo te aktet e tyre të cilat ata ndërmarrin gjatë ushtrimit të detyrës. Historia na ka treguar më përpara që nuk ka fort rastësi në interpretimin e ngjarjeve që do të krijojë një puzzle të tërë në vetëm 24 orë, më pak se 24 orë në këtë rast. Nuk e kuptova ju lutem se nuk po e dëgjoja mirë. Po, më dëgjon tani? Po. Historia ka treguar që nuk ka fort rastësi në interpretimin e ngjarjeve që do të krijojë një puzzle të tërë në vetëm pak orë. Për çfarë? Një mori ngjarje që ka ndodhur vetëm orët e fundit. Tani ngjarjet këtu ne jemi mësuar. Kemi kaq vite, kemi 35 vjet që këtu ne kemi ngjarje, sapo hapet viti ne kemi pasur gjatë gjithë muajit janar vetëm aksidente. Pra, ngjarje të tjera, dje mos gaboj një qen kishte ngrënë një fëmijë, dhe kemi probleme, pra Shqipëria është vendi i çuditërave. Edhe vetë zoti Rama e ka thënë që kur ka qenë kryetar bashkia i ka thënë që këtu në Shqipëri domethënë ka lloj kontradiktash, disnivele, etuse, probleme për të zgjidhur, pra ndryshe nga vendet e tjera të cilat i kanë të zgjidhura probleme, pra çdo gjë është në vendin e vet, ne këtu çdo gjë kemi të pazgjidhur, që do të thotë ndoshta edhe vesin njerëz i sjellin probleme njëri tjetrit për zgjidhjen e tyre. Kjo ndoshta vjen edhe për shkak të një le të themi egoizmi që ne kemi si shqiptar, që kemi ambicje, kemi për të zgjidhur gjëra, por shumë herë jemi edhe inatçor. Pra ka njerëz që janë detyra të caktuara që e marrin për çështje personale kur qytetarët shkojnë dhe kanë probleme të tyre. Pra nuk fokusohen te zgjidhja e problemeve, por tek zvarritja e tyre. Kështu që duke qenë edhe Ballkana si popull, ne jemi pak ekspresiv dhe ngjarje do të kemi, por nëse ne fokusohemi, pra në administratë, vendosim njerëzit të cilët janë të përkushtuar për vendin e punës, ka meritokraci, natyrisht që edhe niveli pagave duhet të rritet, pra unë jam pro pagave të larta të administratës, ka profesione të caktuara të cilat duhet që të trajtohen me paga të mira, siç janë mjekët, infermierët, mësuesit, policët, shumë profesione të tjera të cilat janë në vende të rëndësishme dhe kanë në jetë dorën e qytetarëve, kjo do të bëjë që edhe ata të jenë të angazhuar, të motivuar, por dhe nga ana tjetër të ketë një kontroll të rreth lidhur nga ata të cilët kushtojnë detyrat e tyre funksionale, sipas datës së punës që kanë apo emërimit të tyre. Dhe besoj që nëse zgjidhet ky problem i institucioneve, atëherë edhe këtu çështje do të zgjidhen edhe njerëzit do të jenë pak të sërsuar dhe më pak do të ketë më pak konflikte shoqërore, konflikte të cilat rrjedhin për motive të dobta dhe shumë probleme që ne kemi dhe jasim çdo ditë nga momenti që ne dalim nga dera e shtëpisë tonë.